të dhe bëjë një ndërhyrje dhe para është që ne duhet i lëmë më shumë kohë studentët, duhet gjejmë më shumë studentët dhe mundësisht ishin 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 studentë, sepse më mirë sësa ata nuk e pasyron do të asë që prej nesh. Ne mund t'japim rast e krahasimore. E dyta, po ju jap një shëmbull shumë thjesht. Qofse një person me dhëna kriminale, vret sot një mjek në spital dhe dënohet me burg. Shteti Shqiptar e mban atë person me 8.000 euro në vit, paguan për të. 8.000 euro në vit. Ndërko, për të kryuar një mjek të ri, që do zëvëndsoj mjekun e ndjerë, Shteti Shqiptar paguan, ose thot që kostot janë, 2.400 euro në vit. Pra për të gjeneruar mjek të ri, kushton më pak sa për të mbajtur një person që ka vrarë një mjek. Që këtu është totalisht e gabuar. Dhe ne kemi parë çudira në çdo ministri gjatë gjithë këtyre viteve, siç ka qenë çudia për shembull që po e ngrete zërin zë Covidi, po e ule zërin nuk zë Covidi, që të gjithë të huajt kur e dëgjojnë qeshin me lotë, raste të pakrahasueshme, ose për ta parë edhe më gjërë, se ky problem, ky po bëhet një precedent. Nesër do u thon studentëve gazetarisë, mbas mbarosh gazetarinë do punosh falas 5 vjet tek X televizion, që ti shërbesh, ti kthesh taksat popullit. Dhe po futet kastile përçarja mes njerëzve, po ti dëgjosh njerëzve të rrugë, thonë, si na merr taksat ai studenti neve dhe s'dashka me na nejt neve ai ashtu. Kjo është një përçarje tipike e tema së ndyrë. Zoti Binej, a besoni se funksionon, është eficient gjithmonë nëse është i qëllimshëm ky lloj plani që në këto shtresëzime sociale të ketë konflikte të kësaj natyre? Po, pa diskutim. Në këtë rast do ta bënte funksional edhe plani ndoshta. Po, pa diskutim. Për çfarë su ndo? Ata kanë dihet që në Romën e Lashtë, tash ju tregoj një sferë çik edhe më të gjerë se sa e degraduar është sistemi arsimor në Shqipëri. Është një universitet në Shqipëri ku dy personazhe të njëjtit personazhi kanë qenë vitin 99, deri sot që flasim, njëri është njëri rektor, tjetri dekan, njëri tjetri dekan, tjetri rektor. Që nga vitin 99 deri sot. E keni fjalën për riciklimin e të njëjtëve njerëz në drejtim dhe në të njëjtat pozicione? Kudo, janë po të njëjtit njerëz. Nëse flasim se soi është i kalbëzuar gjithë sistemi dhe nuk mbetemi vetëm tek arsimi. Pikërisht, pra. Kështu që duhet dhënë më shumë zë studentëve. Dhe meqense jemi tek zëri